Në pediatrin e qendrës spitalore Gjafer Kongoli në Elbasan, si pasojë virozave dhe temperaturave të ulta, vetëm gjatë muajt janar janë paraqitur rreth 1500 fëmijë të grup moshës, nga 0 deri në 12 vjeç për të marrë trajtim të specializuar. Si pas shefes së shërbimit të pediatris, doktoresh Irena Palloshi, në pediatrin e Elbasanit vetëm gjatë ditëve të pushimit, numri fëmijëve ka arritur në gati 300 fëmijë, të cilat kanë pasur nevoj për rekomandimet e mjekut pediatër. Nga dita shtunë e diel dhe sot, janë shtuar shumë rastet. Janë 120-130 paraqitje dhe shtuar shumë numri shtrimeve. Zakonisht, kanë ardhur fëmijë me temperaturat larta, me koll, ngacmuese të laringut, por ka dhe fëmijë me bark dhe me dvjella. Si pas mjekes Palloshi, kjo periudhë bën që fëmijët të kalojnë një gjendje gripale të shoqëruar me temperaturë. Ajo u bën apel prindërve të bëjnë kujdes kryesisht tek moshat nga 0 deri në 8 vjeç, pasi është mosha e cila goditet në të shumta të rasteve si pasojë epidemive. Prindit në raste të tilla në radhë të parë të ulin temperaturën, të hidratojnë fëmijët e vet duke i dhënë sa më shumë lëngje, çajra shtëpie të përgatituara në pushte shtëpie, dhe të paraqiten në rastet që e simptomave kur persistojnë tek miku i familjes. Nëse miku i familjes e sheh të arsyeshme që ky fëmijë të drejtohet në spital, të drejtohet në spital. Fluksi më i madh i fëmijëve është gjatë fundjavës në pediatrinë e Elbasanit, pasi qendrat shëndetësore janë të mbyllura. Mjekët bëjnë apel që të shmangen ambientet ku ka shumë njerëz në mënyrë që të ulet mundësia e prekjes nga virozat.